Edhe përkundër numrit të madh të infektuarve me COVID-19 në vend, Komiteti për Vlerësimin dhe Koordinimin e Situatës Epidemiologjike nuk ka vendosur ndonjë mas të ri. Kryeministri në detyrë Abdullah Hoti, duke thënë se Kosova është shembull për menaxhimin e pandemisë, vlerësoi se gjatë këtyre javëve situata do të jetë edhe më nën kontroll për shkak të arritjes së vaksinës. Tash jemi në fazën finale të kësaj pandemie, në bazë edhe të vlerësimeve të organizatave ndërkombëtare lidhur me këtë pandemi. Për disa javë ne presim arritjen e vaksinave dhe do të fillojmë vaksinimin masiv bazuar në strategjinë e imunizimit që tashmë është përgatitur. Ndërkaq, ministri në detyrë i shëndetësisë Armen Zemaj tregoi për buxhetin e ndar për vaksinën dhe arsyen e vonesës së saj. Nuk është problem as buxheti, as angazhimi, as kontaktet me prodhuesit apo përmbushja kushteve dhe kriteret e kërkuara nga secili prodhues dhe shtet. Qeveria Republikës së Kosovës për vitin 2021 ka paraqitur 40 milion euro për vaksina dhe nevojat e tjera lidhur me COVID-19, duke shtuar edhe 10 milion tjetër nga pjesa e rimëkambjes, të cilat e kemi theksuar dhe pretendojmë që do të japin falas për qytetarët tonë. Në këtë mbledhje të komitetit, drejtori i IKSHPK-s, Nasser Ramadani, tha se do të vazhdojnë të nxjerrin rekomandime për të shpëtuar kolapsit. Nga fillimi i pandemisë, për mos respektim të masave anti-Covid, policia ka shqiptuar 147.236 gjoba, si dhe 34.469 vrejtje. Gjatë ditës, kryeministri në detyrë Abdullah Hoti ka mbajtur një takim edhe me kryetarët e komunave dhe asociacionin e komunave, të cilve ju ka bërë thirrje për përgatitje të terenit për vaksinim të qytetarëve.